Kremtohet Përvjetori I Kryengritjes së Malësisë së Madhe këtu në Michigan, ditën e shtunë në orën 7 pasdite në sallën e kishës së Shëmparit. Me nismën e këshillit të kishës dhe çoqatave me origjinë nga Malësia e Madhe, si atë Gjerfishta, Malësia e Madhe, Jona, Rapsha, Koja, Kelmendi, Kastrati e tjerë, u mbajt ceremonia për kujtimit të 113 vjetorit të Kryengritjes së Malësisë së Madhe 6/10 të vitit 1911. Kudo ku ka malësor shënohet përvjetori I Kryengritjes së Malësisë së Madhe ose Kryengritjes së Det Gjolulit, siç njihet ndryshe. Kjo kryengritje malësore kundër perandorisë osmane, përveç se çoi në ngritjen e parë të flamurit kombëtar në tokën shqiptare, shprej kohës së Gjergj Kastriotit, sipas historianëve, ka një rëndësi të veçantë në lëvizjen e lindjes kombëtare shqiptare. Programi u hap me hyrjen e grupit të vajzave me çubleta me një këngë malësore kryekraj dhe në hyrjen e flamujve kombëtar shoqëruar me tupan në tingujt mbres lënës të rapsodit Lutz Gjoka dhe të grupit të valëve Gjergj Kastriot Skënderbeu, si dhe rapsodit Gjon Gjolaj me lahut, si dhe shoqëruar nga kënga më e re 7 kala me bes e vlerët këngëtarit nga Malësia Lek dhe Dvukaj, si dhe poezis mesaj recituar nga Nikol Gojqa shoqëruar nga grupi Gjergj Kastrioti. Këndimi I hymneve kombëtare nga sopranja e mirënjohur e pavdekshme Ermelinda Paparisto ndezi zemrat peshë dhe hapi mbrëmjen e drejtuar me profesionalizëm nga prezantuesit Anton Gojçaj dhe Nora Junçaj. Por zemra e mbrëmjes ishte interpretimi I grupit të vallëve Gjergj Kastrioti drejtuar nga Joli Paparisto. Ajo gjallëri e fëmijëve dhe ngjyrat e larmishme të kostumeve ishte ajo që gëzonte praninë edhe të prindërve të gjyshëve të tyre të mbledhur si gjithnjë në këtë ceremoni festive. Prezantuesit paraqitën tavolinën e nderit me pjesëmarrjen e klerikëve dhe kryesisë së këshillit të kishave të Shëmparit dhe zonjës pajtore, si dhe të drejtuesve të shoqatave malësore. Bekimi I mbrëmjes u bë nga Don Fred Kala, I cili bekoi pikërisht në mbrëmjen edhe duke lidhur pikërisht për kimin e kësaj date dhe me ceremonialet e ndryshme fetare. Fjala e rastit ju dha historianës të mirë njohur për ruajtjen e vlerave kombëtare shqiptare Leni Kocaqi, e cila ndër të tjera theksoi rolin e kësaj kryengritje në arritjen e pavarësisë kombëtare. Sipas saj, veprimtaritë kryengritëse dhe luftat e malësorëve të rrohen si asnjëherë më parë vëmendjen e shteteve evropiane dhe opinionit publik të kohës në Evropë mbi ato që po ndodhin në Malësi dhe në Trojet shqiptare. Lëvizja kryesuar nga prisi I Malësisë së Madhe, Det Gjoluli, dallohet nga lëvizjet e tjera të shqiptarëve për liri pikërisht nga Jehona e Madhe që bëri lufta e malësorëve në ato vite anë e mbanë Evropës, ndërsa kryengritëset të Hotit, Grudës, Kelmendit, Kastratit e Shkrelit u bashkuan dhe shumë përfaqësues patriot nga krainat të tjera të Shqipërisë e të Trojeve shqiptare. Është merite kryengritjes Malësisë së Madhe. Fakti se kjo lëvizje nuk kishte lokalizuar, por kishte qëllime mbar kombëtare, gjë që gjeti ndihmën dhe përkrahjen edhe të Ismail Qemalit e Luigj Gurakuqit, të cilët me patriot të tjerë të kohës, duke parë luftën serioze të malësore për liri dhe pavarësi, u bashkuan me ta. Pastaj në një interpretim dinjitos, Aqeni, Valon Gjolaj dhe Qaqaj I ti interpretuan një këngë për Malësinë. Në emër shoqatave malësore, përshëndeti kryetari I shoqatës Kastrati Valentin Lumaj, pas të ju uftua në skenë aktivisti çështjes kombëtare Kol Tom dhe Dvukaj I arrestuar operacionit fluturimi Shqiponjës, I cili vokoi vlerat e kryengritjesë dhe të malësorve dhe domethënien në tyre për ditët e sotme. Zëri vogëlushës së veshur me rroba karakteristike, Mizi Gojçaj e mbushi sallën plot emocion dhe duar trokitje. Gjithashtu këtë atmosferë feste ndesi si gjithnjë grup I vallëve Gjergj Kastrioti Skënderbeu, drejtuar nga Joli Paparisto, sidomos me vallën masive të dy grupeve kur bie fylli çiftelia. Më tej këtë mbrëmje festive entuziazmoi këngëtarin nga Malësia Lek Det Vukaj me zërin e tij të fuqishëm. Kështu pra përfundoi ky takim që evokoi 113 vjetorin e luftës për liri të malësorëve në fillim të shekullit kaluar dhe ngritjes së flamurit të Skënderbeut në Deçiq, që pasoi që ishte simboli vllazërimit kombit shqiptar, rreth një flamuri të vetëm dhe tregoi se shqiptarët kishin një dhe të vetëm të përbashkët që dëshironte liri dhe dritë për dalë nga errësira shekullore e robërisë osmane.